Vitet e fundit, shkenca ka bërë përparime të mëdha për të kuptuar se si ndotja në qytete është lidhur me probleme shëndetësore. Ajri që thithim shpesh përmban toksina ose ndotës që shkaktojnë smundje, shpesh ato serioze. OBSH vlerëson se të paktën 7 milion vdekje të parakohshme shkaktohen kryesisht nga ndotja e ajrit, veçanërisht në vendet urbane. Studiuesit drejtojnë gishtin kryesisht nga grimcat mikroskopike të pranishme në ajër dhe shumë të dëmshme, por cilat janë patologjitë më të zakonshme të shkaktuara drejt për drejt nga smogu. Sëmundjet kardiovaskulare, ekspozimi i zgjatur ndaj këtij lloji të ndotjes rrit gjasat për sulme në zemër dhe goditje në tru. Kancer dhe tumor, problemet e ndotjes nuk shkaktojnë vetëm rastet e kancerit të mushkërive, siç besohet shpesh. Në fakt, një studim kërkimor i titulluar Rreziku i vdekshmërisë nga kanceri nga ekspozimi afatgjat ndaj ngrimcave të imta të ambientit shpjegohet mirë se sa shumë të shpeshta janë dhe kanceret e gjirit, fytit, stomakut dhe mëlçisë. Shëndeti mendor, sipas studimit të përbashkët midis universiteteve të Oxfordit dhe Pekinit në vitin 2023, tregoi se si ekspozimi i zgjatur ndaj smogut, duke përfshirë PM2.5 dhe dioksidin e azotit, mund të rrisë rrezikun e zhvillimit të depresionit dhe ankthit. Sëmundjet e frymarrjes, padyshim sistemi i frymarrjes është një nga më të prekurit nga nivelet e larta të smogut në ajër. Në fakt, mund të variojë nga probleme jo aq serioze si kolla dhe gulçimi, deri tek sëmundje si kanceri mushkërive dhe sëmundje kronike obstruktive mushkërive. Një studim nga Universiteti Massachusetts tregoi një rritje të pranimeve në spital për kopt në zonat me cilësi të ulët e ajrit dhe nivele të larta të smogut.